do flasim për një figurë mjaft të njohur. Pinjollin e i familje i Atdhetare në qytetin Elbasanit, ish kryeministrin shqiptar Ibrahim Bej Biçaku, është djali vetëm i patriotit Akif Pash Elbasani, ministri brendshëm në qeverinë e Vlorës, edhe nismëtari që ka ngritur flamurin e pavarësisë në Elbasan, më 25 nëntor të vitit 1912, do me thënë 3 ditë para ti që u ngrit në Vlorë. Bimri tyre është Biçaku, me histori të njohur kish në shekullin e 15. Të flasim më konkretisht për Ibrahim Bej Biçakun. Lindi në Elbasan vitin 1905, u arsimuan vendlindje, pastaj vazhdoi shkollën e mesme në Vjenë të Austrisë. Gjithashtu përfundoi në Vjenë edhe dy fakultete, atë të Akademisë Tregtare dhe për shkenca politike. Zotronte gjuhët gjermanisht, italisht, turqisht, anglisht. Në vitin 1926 kthehet në Elbasan. Zotronte 2500 hektar tokë, disa shtëpi rezidenciale dhe magazina. Ishte tregtar i madh duhani. Thuhet se ka sjell traktorin e parë në Shqipëri. Në vitin 1937 u bë deputet i pavarur i Elbasanit. Pas këtij mandati shkputet nga politika për të kthyer në shtatorin e vitit 43 si kryetari i komitetit ekzekutiv. Në 1944, ndërkohë që Gjermania tërhiqej, ai merr drejtimin e shtetit, njëkohësisht ministri i jashtme dhe asaj të brendshme. Nuk pranoi të largohej jashtë Atdheut. Po shteti nuk dorëzon forcave të luftës antifashiste, pa bërë rezistencë. Arrestohet nga forcat komuniste mbi 60 vjetor 1944 në qytetin e Shkodrës. Po çfarë ndodhi pas kësaj? Në editorialin e datës 20 korrik 2020, Dita ka publikuar materiale interesante të nxjerra nga arkiva. Po i referohem disa çaste. Bëjuni kurrështar dhe dëgjojeni. Ibrahim Bej Biçaku ishte pinjolli një prej dyerve më të rëndësishme të Parisë shqiptare. Ishte njëri elegant dhe mendjehollë, që nuk transmeton të as pak stilin dhe mendësit shqiptare të kohës. Ishte rritur me gjithë të mirave që afron të një derë bejlerësh. Ishte shkolluar në Austri dhe politika nuk ishte një pasion i ti veçantë. Madje shumë njohës dhe studiues të figurës ti, mendojnë se pranimi nga ana e ti për drejtuar për 6 muaj qeverin kuishlinge, ishte vetë një lvizje i dëmtoj këtë figurë. Me njëherë pas shrimit a ju shpal kolaboracionisti nazizmit, por refuzoj tikte nga Shqipëria. Për disa javu strehua nga zvëndës kryeministri i qeverisë, por sa formuar komuniste, Mishlim Peza, i cili ruante me fanatizm këtë sekret. Po çfarë mund tishte ai motiv? Ajo shtyse fort, që bënte një nga njerëzit më të spikatur të rezistencës, strehues të përfaqësuesit kryesor të palës kundërshtare. Familja e Mishlim Pezës kishte lidhje të hershme me familjen Biçaku. Baba i kryeministrit kuishling Ibrahim Biçaku, Akif Pash Elbasani, përveç se ishte një figurë e njohur, ishte një mik i shoqëri Pezës, vëllai i madh të Mishlim Pezës. Shoqëri Peza nuk përshkruhet as pak si njeri me pikpamje komuniste, por as si dikush që mbështeste forcat pushtuese. Por ai kishte një shoqëri të vjetër me Qazimulletin apo Irfan Bejohrin. Lidhjet nuk përfundojnë këtu. Një tjetër nip i Akif Bej Elbasanit dhe kushëri i kryeministrit kuishling Ibrahim Biçaku ishte edhe Esad Dishnica, i cili sikurse dihet ka qenë një ndër njerëzit më të afërt Enver Hoxhës në kolufte. Duke qartë se e gjithë marrëdhënia e këtyre njerëzve ishte një lëmsh i ngatruar me smiqësive të vjetra dhe angazhimit në kolufte. Duke qenë marrëdhënie të ngushta me pushtuesit, si kryeministër dhe ministër kuishling, Ibrahim Bej Biçaku shpesh i ka ndihmuar anëtarët e rezistencës komuniste. Si pasojë e lidhjes së shumë fishtë të familjes tij me familjen Peza, Ibrahimi në të paktën një rast ka shmangur arrestimin ose vrasjen në Mishlim Pez. Ibrahim Bej Biçaku nuk e dinte se kush ishte personi me pseudonimin Tarasi, por dha komunistëve informacionin se për personin me këtë nof, forcat gjermane do të angazhoheshin disa fushata të egra, për ta kapur ose për ta vrarë. Por epoka kuishlinge nisi të perëndonte dhe komunistët nisën gradualisht kontrollin mbi territorin e vendit. Derisa në fillim vitit 45, gjithçka u bë më e qartë dhe shumica e bashkëpunëtorëve kryesorë të qeverisë kuishlinge i jepën vaporëve dhe u larguan nga vendi. Ibrahim Biçaku nuk ndërmori një hap të tillë. Ai përkundrazi qëndroi në Shqipëri, i bindur se komunistët do e mbanin parasysh qëndrimin e tij dashamirës edhe bashkëpunues ndaj tyre gjatë luftës.
Ai u shtrehua në njerëz dhe në shtëpi, të cilat ja kishte gjetur dhe rekomanduar zhvëndës kryeministri asaj kohe, Myslym Peza. Mësohet se Myslym Peza është thirrur aso kohe në të paktën dy takime me Enver Hoxhën, ku është trajtuar kjo çështje. Peza i bëri ditur Hoxhës shqetësimin e madh që kishte në një raport të plot konfidencial. Duke i habitshme, por zhvëndës kryeministri qeverisë porsa ardhur shtrehonte mikun dhe armikun, kryeministrin Kuishlin, bashkëpunëtorin nazistëve, por njëkohësisht edhe mikun e familjes tij, që në disa raste ndihmoi edhe lëvizjen e rezistencës. Në një nga takimet me Enver Hoxhës dhe Myslym Pezës, Peza i ka thënë atij se edhe ca detyrime i kishim ndaj Ibrahim Biçakut. Nga ne vet Hoxha i shpërgjigjur Pezës se edhe detyrimet do respektoheshin, por edhe ligji do zbatohej. Ishin fjalë të thëna nga një lider i ri komunist, që nuk kurse u askunatin e vet, Bari Omari. Periudha e fshehjes në Bodrum të Ibrahim Bej Biçakut mori fund, kur u vendos se arrestimi i tij do të ishte në fakt një vetë dorëzim i koordinuar. Ish kryeministri Kuishlingu Kap, doli para gjyqit dhe fillimisht u dënua me vdekje. Më pas gjykata e zbuti dënimin me 18 vite e burg. Pas burgut ai shkoi të jetonte në Elbasan, ku për disa vite punoi si varmijës. Në një vizitë të Enver Hoxhës në Elbasan pas viteve 60, u dheqin komunistë shoqëroi sekretari pari i qytetit, Jashar Mezengjiu. Mësohet se në një moment të vizitës, me taktin dhe kujdesin që i kërkonte pozita, Mezengjiu i solli në vëmendje Hoxhës se edhe çështja e Ibrahim Biçakut, duke e pyetur madje akoma në varrezat do e lëmë të punoj? Kjo pyetje me Zengjiut bëri efektin e vet dhe pakon pas ish kryeministri Kuishling transferohet me punë në një vend më pak të mundimshëm, ndoshta fshesagji në rrugët e qytetit. Të ndalojmë te gjyqi i organizuar ndaj kryeministrit qeverisë Kuishlinge. Në gjyqin special zhvilluar në ishkin e ma Kosova, i drejtuar nga Koqi Xhoze dhe Bedris Pahiu, nga dënimi kapital me vdekje, atë shtoi një peticionin nënshkruar nga elita e kohës në Elbasan, në cilin shpreheshin se ai rrithte nga një familje patriotike dhe bamirëse dhe se nuk ka patur kur qëllim të vepronte kundër popullit tij. Gjithashtu, në mbrojtje e tij ka qenë edhe figura numër 2 e luftës, Myslym Peza, i cili ka deklaruar se kur ishte kryeministër ka sjell babës në pezë dy kamion me armë, edhe kjo nuk ishte gjë e vogël. Doli nga burgu në 5 maj 1962. Pas një qëndrimit shkurtër në Tiranë, kthehet në Elbasan, në vendlindje të tij, dhe vdiq po atje, më 4 janar 1977. Kjo pra ishte historia trishtuese e intelektualit dhe adetarit Ibrahim Bej Biçaku, i cili pati të njëjtin fat me mira viktimat regjimit komunist. Shumica e cilve përfundua në burgje, kampe internimi dhe një pjesë e konsiderueshme u ekzekutuan nga togat e zeza. Faleminderit.